biçikletë e zgjodha të jem në Pukë, e para me ju taku edhe me ju falenderu për gjithçka bëni për komunitetin. E dyta pastaj, meqenëse jemi në prag festash, të kishim mundësi që të bënim edhe ne një mini kontribut për gjithë komunitetin që është, në fakt gjithë komuniteti këtu është në nevojë. Po të mundohemi sa do pak që t'i japim një lloj gëzimi atmosfere festash. E dim që është e pamjaftueshme, e dim që është pak. Por që e nisëm nga dëshira dhe mendimi i mirë. Unë gjithmonë kam dash, jo se jemi bashki opozitës, se për mua nuk janë bashki të Shqipërisë, edhe dua që në çdo takim që bëj, në çdo bashki, mundohem që të kuptoj kush janë problematikat, kush janë nevojat e bashkisë, që nëse do duhet një ndihmë nga institucioni, ne të bashkëpunojmë dhe të bashkëmendojmë.